Organizata botërore e tregtisë bëri një ndryshim të lehtë parashikimit për rritjen vjetore të tregtisë globale pas rënjes së verifikuar në 2020-ën, që ishte gjithsesi më pak e ashpër se sa parashikimet ekzistuese kur koronavirusi ra për herë të parë. Organizata botërore e tregtisë deklaroi të mërkurën se priste që tregtia e mallrave të rritet këtë vit me 8% pas rënjes së fundit me 5.3% krahasuar me shifrat e verifikuara në tetor, kur rritja ishte 7.2 dhe rënja 9.2%. Organizata me bazë në Gjenevë deklaroi se gjithashtu, rritja tregtare pritet të ngadalësohet në 4% në 2022-shin, me efektet e pandemisë që do të vijojnë të ndihen dhe me tregtin globale që do të shkojë poshtë trendit të para pandemisë. Trade growth is expected to slow to 4%. Rritja tregtare pritet të ngadalësohet në 4% në vitin 2022. Është më rëndësi të theksojmë se kjo do ta çojë tregtin poshtë trendit të para pandemisë. COVID-19 vijon të përbëjë kërcënimin më të madh për të ardhmen e tregtisë dhe mënyrat e reja të infektimit mund të minojnë çdo shpresë për rimëkëmbje. Numri 1 i Organizatës Botërore të Tregtisë shtoi se një shpërndarje e shpejtë e vaksinës në të gjithë botën mund të rrisë vlerësimin për vitin 2021 me 2.5%, por nënvizoi se shpërndarja ngadalë do ta ulte atë me 2 pikë. Nëse parashikimet realizohen, OBT pret që eksportet nga Azia të jenë 10% më shumë se në vitin 2019, tregtia e mallrave nga Evropa dhe Amerika e Veriut do të mbetet e qëndrueshme, ndërsa eksportet nga Afrika dhe Lindja e Mesme do të tkurren përkatësisht me 4 dhe 3%.